Prania e emigrantëve të palishëm sirian në rrugët e Durrësit është një realitet i ri që nuk i ka shpëtuar vëmendjes së qytetarëve, të cilët, përveç shqetësimit, nuk hezitojnë të shprehin edhe keqardhje. Prania e sirianëve në qytet është një shqetësim? Po, shqetësim është sigurisht. Nuk e di. Ata e në rrugë e gjuna. Isha në cikle, sinqerisht, mbrëm, isha duke pi kafe me një shoqen time dhe më bëri përshtypje që ai vinte dhe kërkonte diçka. Sepse jam në rrugë të madhe, tha. U ndjem shumë keq, sinqerisht. Pavarësisht se anglishtën e flisim shumë pak që të dyja, po morëm vesh gjoxha. E tha, momente shumë vështira për jetën time, tha. Shumë keq na vjen. Ato që patë mundësinë e ndihmuam, po. Kohë të fundit, këta emigrantë të paligjshëm janë shndruar edhe në protagonistë të ngjarjeve kriminale. Ndaj, qytetarët e shohin si një problem që kërkon zgjidhje mungesën e kontrollit ndaj tyre. Po, janë shqetësues, po. Vinë lypin në vjedhën. Po, është shumë shqetësuese. Për të vetmin fakt që ka pas shumë raste, pavarësisht se ne jemi në çmëtri dhe nuk është se është problem me pak fjalë, po ka pas shumë raste, sidomos ke zona këtu që jo bojnë shere, jo bërtasin në ne këni edhe është pjesë që kur ke familjarë tjerë shqetësohesh pak, sepse nesër pas nesër si që ndodhi në Tiranë me djali, me personin e tje, më ndodhi edhe këtu. Policia shkon i kap, i fut fugon për i orë, dy orë, i lëqojnë në vend tjetër, kjo është gjë pak si po ven, me thonë drejtën. Mbyllja e kufive si pasojë e COVID-19 e ka rritur ndjeshëm numrin e këtyre emigrantëve të palishëm në qytetin bregdetar, ndërsa destinacioni kryesor i tyre mbetet porti i Durrësit, si mundësia vetme për të shkuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian.